Përshëndetje shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema, por fillimisht ju njohim me zhvillimet kryesore që karakterizuan ditën e sotme. Opozita braktisi mbledhjen e Kuvendit të Kosovës. Në Deçan u konfiskuan 122 kg narkotik. U protestua sërish në Ferizaj ndaj përjashtimit nga shkollat të nxënësve me shami. Vit, dhuratat i merrni nga IPCO. Mbush telefonin tënd mobil prej 3 euro më shumë për të marrë. Minuta, SMS, megabajt, iPhone 4S, iPad, Samsung Galaxy S3, televizor plazma, laptop dhe shumë më shumë. IPCO. Folshlir. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, kënaqësia e gatimit. Në çdo pikë të ujit. Uji lubeten. X Energy Drink. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, Cilësi dhe garanci 10 vjeçare. shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në magjistralen për Prishtinë. Çështja e përjashtimit të një nxënëse nga shkolla ekonomike e Ferizajt për shkak të bartjes së shamis u aktualizua sërish sot përmes një proteste në qendër të qytetit. Qindra vetë u tubuan për të kërkuar lejimin e mbajtjes së shamis në shkollat publike, duke e konsideruar këtë gjë si obligim për femrat muslimane. Përkundër protestës, autoritetet thonë se do të vazhdojnë zbatimin e udhëzimit administrativ që e rregullon këtë çështje. Xhamati musliman i Ferizajt në bashkëpunim me Lëvizjen Bashkohu mbajti sot një protestë në sheshin e qytetit Adem Jashari në Ferizaj për të kundërshtuar përjashtimin nga shkollat të nxënësve që mbajnë shami. Shkasi ishte përjashtimi së fundi nga shkolla ekonomike maturantës Njomza Jashari. Në protestë ishin të pranishëm rreth 150 protestues, një pjesë e të cilëve mbanin pankarta me kërkesa për liri fetare edhe në institucionet publike. Protestuesit brohorisnin thirrje fetare muslimane. Në ndërkohë, derisa po mbaj protesta, udhëheqësi i Lëvizjes Bashkohu Fuad Ramiqi dhe prindi i nxënësës së përjashtuar Njomza Jasharit ishin në një takim me kryetarin e komunës së Ferizajt Agim Aliu dhe me drejtorin e drejtorisë për arsim Agim Berisha. Ramiqi kërkoi nga i pari i Ferizajt që të gjendet një pajtueshmëri që Njomza Jashari të vazhdojë mësimet në shkollën ekonomike Fajkonica në Ferizaj. Ndërsa udhëheqësit e drejtorisë arsimit në Ferizaj kategorikisht thonë se nuk e kanë ndërmend që të arrijë ndonjë pajtueshmëri për këtë rast. Drejtori Berisha tha se kjo çështje nuk është në kompetencën e drejtorisë së tij, pasi që kjo drejtori vetëm po i zbaton ligjet e miratuara nga Kuvendi i Kosovës. Udhëheqësit e drejtorisë arsimit thanë se Njomza do të ketë mundësi të nënshtrohet provimeve pasi që i kanë ndjekur një pjesë të mësimeve, por edhe në rastin e provimeve nuk duhet të mbajë shami. Protestës organizuar nga Lëvizja Bashkohu ju bashkuan edhe nxënësit e shkollës së mesme ekonomike. Përveç të nxënësve të kësaj shkolle, në protestë nuk u pa asnjë femër protestuese. Këshilli i Bashkësisë Islame në Ferizaj nga ana tjetër tha se nuk ishte lidhje me protestën e sotme dhe bëri thirrje që problemet e tilla të zgjidhen në mënyrë zyrtare.
ndërsa konsideron se ndryshimet kushtetuese që prekin elementet fetare dhe futja e lëndës fetare në përshkolla do t'i zgjidhte këto probleme. Ndryshe, muret e shkollës Fajkonica të Ferizajt ngdhin sot nga grafitet fyese, të cilat i drejtoheshin nxënësës Njomza Jashari. Grafitet përmbanin fjalë fyese edhe për kryeministrin Hashim Thaçi, derisa e përkranin drejtorinë e shkollës Fajkonica. Drejtoria e shkollës Fajkonica tha se vjen keq për këto shkrime me fjalë fyese, edhe pse është e bindur se ato janë shkruar nga persona jashtë shkollës. Njohës të shkencave kompjuterike e kanë vlerësuar lartë punimin e 2 inxhinierëve ferizajas të publikuar në një konferencë ndërkombëtare. Punimi ka të bëjë me humbjen e sinjalit optik në fjet optike të lidhjes ndërkombëtare Kosovë-Maqedoni. Inxhinierët thonë se nuk e kanë gëzuar mbështetjen e institucioneve shtetërore për punën që kanë bërë. Inxhinier Ferizajas të teknologjisë kompjuterike me sukses kanë publikuar punimin shkencor në konferencën ndërkombëtare të Akademisë Botërore të Shkencës dhe Inxhinierisë WSEAS. Edhe pse nuk kanë qenë të pranishëm në këtë konferencë për ta prezantuar punimin e tyre me hulumtime për humbjen e sinjalit optik në fjet optike të lidhjes ndërkombëtare Kosovë-Maqedoni, që ndryshe njihet si lidhje backbone, e kanë vlerësuar lart njohës botëror të shkencave kompjuterike dhe të telekomit. Punimi është publiku në konferencën ndërkombëtare të mbajtur në Montreux të Zvicrës në dhjetor të vitit 2012. Kjo për mendim tim është një arritur e madhe që kemi hyrë në çarçe ndërkombëtare, se ky punim ka pas vlerë dhe është vlerësuar prej disa vlerësuesve ndërkombëtar të cilët kanë qenë me titull akademik të lartë. Profesori i shkencave kompjuterike në Universitetin e Prizrenit dhe atë të AAB-s, si dhe bashkëpunëtori i Arbenit, në këtë punim shkencor, Besim Limani thotë se kjo konferencë është e një rëndësie të veçantë, por për profesorin është brengosëse mungesa e përkrahjes së shtetit të Kosovës, edhe pse nga punimet e këtilla mund të përfitohet shumë. Ose në për konferenca të ndryshme, bëhen prezantime të ndryshme, tema të ndryshme nga Kosova, si orientim, atëherë kjo është niveli më i lartë, prej nivele më të larta do të kishte, me siguri do të ishte një faktor në investime të ndryshme. Shkak se, nëse kiti kuadra të mirëfillta, atëherë shumë lehtë vinë institut e ndryshme. Ata kanë qef që të kenë me njerëz profesionalistë punë, me njerëz që dojnë punojnë edhe dojnë të ecin përpara. Këta inxhinier thonë se Kosova nuk është e vetëdijshme se sa inxhinier bëjnë përpjekje që me punimet e tyre shkencore të përmirësojnë imazhin e shtetit të tyre në ngjarje të niveleve akademike. Një mit është se shteti jonë nuk na ka ndihmuar shumë në këtë drejtim dhe prezantuesit në këtë konferencë shumica kanë qenë të përkrahur prej shteteve të tyre dhe universiteteve përkatëse. Fatmirësisht është një numër madh, fatkeqësisht është për se nuk i njohëm, nuk i dim. Unë vetëm nga regioni Ferizajt kam shumë kolegë që janë shumë aktiv dhe kanë bërë lumtime të ndryshme ashtu edhe në për Evropë, edhe në Amerikë, mi po pak njihen. Po tham vetëm në Ferizajt minimumi i një 3-4 vjet, ndërsa në Kosovë ka shumë tillë. Punimi shkencor me hulumtime në teknologji të avancuar të sinjalit në fjet optike nga 2 inxhinierët Ferizajas është publikuar në librin e konferencës ndërkombëtare me titull Përparësitë në qarqe, sisteme, automatizim dhe mekanik. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje e praktikën në mënyrë demonstrative mbledhjen e sotme të Kuvendit të Kosovës, pasi që në votimin për përzgjedhjen e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, numri më i madh i votave doli të jetë i pavlefshëm. Në këtë garë kanë qenë kandidat Veton Vula dhe Radomir Laban. 2 partitë opozitare akuzuan koalicionin qeverisës se kur nuk i pëlqen ndonjëri nga kandidatët, atëherë përmbahen në votim. Pas daljes së opozitës, kryesuesi i seancës i ndërprej oponimet. Edhe në seancën kur është votuar për antar të bordit të RTK-s, numri më i madh i votave kanë qenë të pavlefshme, duke bërë që asnjëri nga kandidatët të mos mund të marrë shumicën e votave dhe kështu konkursi të ripërsëritet. Edhe për këtë përfundim, opozita ka kritikuar koalicionin qeverisës. Kosova deri në vitin 2025 mund të zhvillojë projekte në fushën e energjisë të ripërtërishme deri në 780 MW. Kjo është vërtetuar në një nga laboratorët më prestigjioz në botë, ai i Universitetit të Kalifornisë Berkeley.
Këta megawatt do të vinin nga projekte të ujit, erës, biomasës, geotermikës dhe diellit. Investimi në këto projekte në fund të vitit të zbatimit të tyre do t'i kushtonte xhepit ton më lirë se sa energjia bazuar në linjit, në një kohë kur jeta e qytetarëve të Kosovës do të mbrohej, së bashku me mjedisin në të cilin jetojmë dhe do të krijoheshin 3 herë më shumë vende pune në një treg ku më shumë se 40% e popullatës është e papunë, konstaton studimi. Autoritetet kompetente në vend në forma të ndryshme vazhdimisht kanë ftuar investitorët e huaj që kapitalin e tyre të shtrinë në Kosovë. Por njohës të çështjeve ekonomike theksojnë se investitorët po hezitojnë të investojnë në Kosovë për shkak të nivelit të lartë të korrupsionit dhe mos luftimit të kësaj dukurie nga autoritetet kompetente. Sipas tyre, investimet e huaja kanë qenë të ndërlidhura vetëm me procesin e privatizimit të ndërmarrjeve shoqërore dhe publike, ndërkaq pas privatizimit të shumicës së këtyre ndërmarrjeve janë zvogëluar investimet. Rënjët e investimeve ka pasur që nga shpallja e pavarësisë në vitin 2008, periudhë kjo kur është pritur rritja e investimeve ndërkombëtare. Sipas raportit të Bankës Qendrore të Kosovës, shuma e investimeve të huaja direkte në 9 muajorën e vitit 2012 është 178.5 milion euro, apo siç është thënë 50% më pak se vitin 2011. Autoritetet kosovare nuk kanë arritur të nënshkruajnë asnjë marrëveshje të re me ndonjën nga shtetet e Bashkimit Evropian për punësim sezonal të qytetarëve të Kosovës. Deri më tani Kosova ka realizuar vetëm një marrëveshje për punësim sezonal me shtetin e Gjermanisë, e cila është arritur në vitin 2004. Arritja e marrëveshjeve të reja për punësim sezonal, sipas zyrtarëve të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale, po has në vështirësi të mëdha. Njëra nga arsyet e mos realizimit të këtyre marrëveshjeve, sipas Ministrisë së Punës, është kriza ekonomike në Eurozonë. Janë konfiskuar 122 kg e 180 gram substancë narkotike që dyshohet të jetë e llojit marihuan, një revole, 512 fishek të kalibrave të ndryshëm, 3.000 franga zvicerane dhe 660 euro. Kapja kësaj sasie është bërë nga Policia e Kosovës në komunën e Deçanit gjatë operacionit të koduar Fillimi. Policia dyshon se mjetet e konfiskuara në Deçan nuk kishin destinacion vendin ton, por vendet perëndimore. Në këtë rast janë arrestuar 4 persona, ndërsa provat janë gjetur në 2 lokacione të bastisura. Të arrestuarit kryesisht janë të moshës së re. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Shkolla ekonomike e Ferizajt thotë se i ka punët për mrekulli sa i takon ngrohjes në lokalet e veta, ndërsa pohimet e organizatës nisma për aktivizim i quan dezinformuese e qëllimkëqija. Drejtoria e shkollës së mesme ekonomike në Ferizaj përgënjeshtroi sot deklaratat e organizatës jo qeveritare nisma për aktivizim për mos funksionimin e ngrohjes në shkollë. Madje drejtori Gjevat Aliu tha se shkollat të cilën e udhëheq ai është me gjendjen më të mirë për ngrohje krahasuar me shkollat tjera të Ferizajt. Takimin që ka pas nisma për aktivizim, gjoja se në shkollën tonë nuk funksionon nxemja qendrore, gjoja se nxënësit kanë shuar urt, deshta sot para jush që të them se në shkollën tonë edhe mund të them lirisht se në asnjë shkollë nuk funksionon nxemja qendrore më mirë se te ne. Jemi të pajisur edhe me derivatet naftës, kështu që kurfar problemi s'kemi me nxemje qendrore. Sipas drejtorit, shkolla Fajkonica nuk ka kurfar telashesh me ngrohje, por edhe me furnizim qëndron më mirë se të gjitha shkollat tjera, ndërsa deklaratat e tilla ai i quajti qëllimkëqija. Kërkoj nga organet kompetente që të merren me rastin, që ta shqyrtojnë rastin, edhe le të dihet se pse po lansohen dezinformata në lidhje me shkollën ekonomike për nxemjen qendrore. Kështu që edhe mund të them se kanë pengojnë rezultatet e mira, disiplina, suksesi në shkollën ekonomike. Drejtori i shkollës ekonomike tha se vetmja e metë e kësaj shkolle është objekti i vjetër. Një fëmijë 5 vjeçar nga Zllatari i Ferizajt ka nevojë për ndihmë në mënyrë që t'i mundësohet një operacion i shtrenjtë jashtë vendit. Për ta ndihmuar voglushin janë aktivizuar edhe të rinj ferizajas.
Një grup I të rinjeve të Ferizajt, mbështetur nga organizata Nisma për aktivizim, organizuan sot një aksion humanitar me motën Ta ndihmojmë Lorikun. Ata kishin vendosur një kuti në sheshin e komunës për të mbledhur të holla. Organizatorët njoftuan se këto mjete janë duke I grumbulluar për 5 vjeçarin Lori Karaliti nga fshati Zlatar, I cili ka probleme me boshin kurrizor dhe për shërimin e tij duhet mjekimi jashtë vendit. 4 vjeçari nga Ferizaj ka nevojë për ndihmën tonë. Për shkak të problemeve në shpinë kurrizore, Loriku duhet të dërgohet për shërim në Gjermani. Nëse operacioni nuk krihet së shpejti, jeta e tij mund të jetë në rrezik. Ndihmon nëse ke mundësi. Shuma e cila ishte kërkuar familjes Karaliti për operacionin e Lorikut në një spital të Gjermanisë është rreth 35.000 euro. Për shkak të problemeve në shtyllën kurrizore, Loriku duhet të dërgohet për shërim. Për nesër, meteorologët parashikojnë mot me vranësira mesatare dhe në intervale kohore me diell. Do të fryej erë nga drejtimi I jugperëndimit në shpejtësi deri në 5 metra në sekond, kurse temperatura pritet të lëviz nga 1 deri në 7 shkallë Celsius. Shikues të nderuar, kaq kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju njoftojmë se programet dhe informacionet tona mund t'i shikoni edhe në faqen tonë të internetit tvtema.net. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.